Zotë Ali Mehmeti ka bo një gafë të pa falsh me të vrasjes shpresës. Sepse njerëzit... Po pse u tërhoj? Pse me ndonë ti se u tërhoj? Kuptom se ndonë... është thjesht karakteriale, apo ndoshta ka kuptuar konjunktura brenda partisë, të cilat e kanë bërë që të tërhiqe dhe mos ketë... Nuk e ka kuptuar që gara në themel është karakteriale, dhe njerëz pa karakter të fort, pa personalitet të fort, nuk mund të bëjnë leadership. Dhe kjo me veprimin që tregoj sot, më vjen shumë keq që unë jam deklaruar pozitivisht, kudo. Dhe normalisht unë kam besu që do ta mund, edhe pse kupola e Partisë Demokratike do e nimonte Belind Kliçin, unë kam besu që do e mund ai Belind Kliçin, për shkak sepse antarësia është lodhme nga orientimi i kupolës se si duhet votojnë. Kupola janë gjithë njerëz pragmatist aty, oportunist. Gjithë kanë qenë njerëz lulzim bashkë, zvidhnin bashkë, bënin pisliqe bashkë, i thenin rregullat dhe bashkë, shkatrun institucionet mrena partisë bashkë. Si do nimojnë Ali Mehmetin ata? Normal Belindin, një nga të vetët do nimojnë. Kjo është linë logjike e thjeshtë. Po ai duhet qohë mbi këtë. Ai është në një situatë që duhet qohë të qohë peshë gjithë antarësinë edhe me në aspektin moral të të tregoj një zgjidhje. Po mirë. Këtë betejë dhe këtë mundësi që është dhënë zoti Ali Mehmeti në politikë, unë kam pas mundësi shumë më të vogla se zoti Ali Mehmeti, sepse është edhe rasidhën e mundësisë, është moment. Ju çdo ku jepet momenti zoti Ali Mehmeti për të bëjë gjanat më dhaja. Ju dha për ta bëjë se boni. Duhet futet në garë dhe më fort. Triste edhe stafe më të zgjerote stafin përballej me Belindin. Belindi është një figurë e degraduar në Partinë Demokratike për shkak budalliqeve të veta që ka bën Partia Demokratike, ai ka rrezu veten e vet. Që kandidati është këj? Unë se kuptoj. Se degraduar. Po, shi degradu më ka firmën, këj ka firmën 2018-ën, këj dhe shok të këti kam firmën që thotë, ne përtasim thonë janë 2.000 veta, këj shkru në janë 5.000. Karakter ka këtu, këj është turp të abësh 2.000 me 2.500. Jo 2.000 me 5.000.